I hodha mbathjet kamerës. Rrëfimi i papritur i Mozës shkakton të qeshura në shtëpia e Big Brother VIP Albania vijon të dhuroj momente sa të sikletshme, aq edhe plot humor, teksa banorët ndajnë përjetimet e tyre të përditshme nga bashkëjetesa intensive. Këtë herë, në qendër të vëmendjes ka qenë Moza, e cila ka habitur të gjithë me një rrëfim spontan dhe plot sinqeritet për një situatë të ndodhur në ambientet e banjës. Duke biseduar me banorët, Moza tregoi se kishte disa ditë që nuk ishte larë dhe në momentin që vendosi të shkonte në dush, u përball me praninë e kamerave që e filmonin. Shkova në banjo për t'u larë sa po hoqa rrobat, më erdhi kamera sipër. Unë I hodha mbathjet sipër kamerës që mos të më filmonte, rrëfeu ajo, duke shkaktuar menjëherë reagime dhe të qeshura mes banorëve. Ajo shtoi se situata u bë edhe më e sikletshme kur, pasi hoqi pengesën, u shfaqen edhe kamerat të tjera që vazhdonin xhirimin. Kam 4 ditë që nuk jam larë kur I hoqa, më erdhën 2 kamera duke filmuar. Por ishte pak vonë, u shpreh Moza me humor. Rrëfimi I saj u prit me të qeshura nga pjesa tjetër e banorëve, duke kthyer momentin në një nga episodet më argëtuese të ditës brenda shtëpisë. Në vijim të bisedës, ajo bëri edhe një koment me nota ironike për jetën personale, duke përmendur bashkëshortin dhe duke shtuar batuta që vetëm sa shtuan atmosferën gazmore në ambient. Banorët të relaksuar pas mesnate nuk I kursyen reagimet dhe batutat, duke e kthyer situatën në një moment kolektiv humori. Kjo ngjarje tregon edhe një herë se përveç tensioneve dhe debateve, jeta në shtëpinë e Big Brother VIP është e mbushur edhe me situata spontane dhe të papritura, që shpesh bëhen virale pikërisht për natyrshmërinë dhe sinqeritetin e tyre.